Mirë se erdhët në Shqipify. Në mësimin e sotëm jemi në aeroport. Do të mësojmë se si të bëjmë një check-in për një udhëtim, të kalojmë kontrollin e pasaportës dhe të kërkojmë për ndihmë tek porta. Do të ndjekim një udhëtar teksa ai arrin në aeroport dhe përgatitet për fluturimin e tij. Le të fillojmë. Si fillim, udhëtari ynë Albani arrin në aeroport dhe shkon tek sporteli i check-init. Në fillim do ta lexoj të gjithë dialogun një fjali në shqip dhe pastaj përkthimin në anglisht dhe në fund fare do ta lexoj të gjithë dialogun vetëm në shqip. Okej, le të fillojmë. Përshëndetje. Ku po udhëtoni sot? Hello, where are you traveling today? Përshëndetje. Po udhëtoj për në Rom. Hello, I'm traveling to Rome. A keni biletën dhe pasaportën, ju lutem? Do you have your ticket and passport, please? Po, ja ku janë. Yes, here they are. A keni ndonjë bagazh për të dorëzuar? Do you have any luggage to check in? Po, kam një valixhe dhe një çantë dore. Yes, I have one suitcase and one carry-on bag. Ju lutem, vendoseni valixhen në peshore. Please, place the suitcase on the scale. Në rregull. Okej. Bagazhi juaj është brenda limitit të peshës. Ja karta juaj e embarkimit. Your luggage is within the weight limit. Here is your boarding pass. Faleminderit. Nga cila port do të nisem? Thank you. From which gate will I depart? Nga porta 23B. From gate 23B. Fluturimi niset në orën 18:45. The flight departs at 6:45 p.m. Faleminderit shumë. Thank you very much. Udhëtim të mbar. Have a good trip. Tani, Albani shkon te kontrolli I pasaportës. Pasaportën, ju lutem. Your passport, please. Ja ku e keni. Here you go. Literally, here you have it. Sa ditë do të qëndroni në Itali? How many days will you stay in Italy? Do të qëndroj 5 ditë. I will stay for 5 days. Cili është qëllimi I udhëtimit tuaj? What is the purpose of your trip? Pushime dhe vizitë familjare. Vacation and family visit. Në rregull, mund të kaloni. All right, you may pass. Faleminderit. Thank you. Tani Albani arrin tek porta e embarkimit dhe pret për fluturimin e tij. Fluturimi për në Rom do të fillojë embarkimin pas 10 minutash. The flight to Rome will begin boarding in 10 minutes. A është ky vendi I sakt për portën 23B? Is this the correct place for gate 23B? Po, jeni në vendin e duhur. Yes, you are in the right place. Në vendin e duhur, literally in the proper place. A ka ndonjë vonesë? Is there any delay? Jo, fluturimi është në orar. No, the flight is on time. Ju lutem, përgatitni kartën e embarkimit dhe pasaportën. Please prepare your boarding pass and passport. Po, ja ku janë. Yes, here they are. Ju uroj udhëtim të këndshëm. I wish you a pleasant journey. Faleminderit shumë. Thank you very much. Shumë mirë, tani do ta lexojmë të gjithë dialogun vetëm në shqip, pa përkthim në anglisht. Le të fillojmë. Përshëndetje. Ku po udhëtoni sot? Përshëndetje.
po udhëtoj për në Rom. A i keni biletën dhe pasaportën, ju lutem? Po, ja ku janë. A keni ndonjë bagazh për të dorëzuar? Po, kam një valixhe dhe një çantë dore. Ju lutem vendoseni valixhen në peshore. Në rregull. Bagazhi juaj është brenda limitit të peshës. Ja karta juaj e embarkimit. Faleminderit. Nga cila portë do të nisem? Nga porta 23B. Fluturimi nis në orën 18:45. Faleminderit shumë. Udhëtim të mbar. Pasaportën, ju lutem. Ja ku e keni. Sa ditë do të qëndroni në Itali? Do të qëndroj 5 ditë. Cili është qëllimi i udhëtimit tuaj? Pushime dhe vizitë familjare. Në rregull, mund të kaloni. Faleminderit. Fluturimi për në Rom do të fillojë embarkimin pas 10 minutash. A është ky vendi i saktë për portën 23B? Po, jeni në vendin e duhur. A ka ndonjë vonesë? Jo, fluturimi është në orar. Ju lutem, përgatitni kartën e embarkimit dhe pasaportën. Po, ja ku janë. Ju uroj udhëtim të këndshëm. Faleminderit shumë. Shumë mirë, tani kemi një listë me fjalë të reja. Aeroport, airport. Aeroport. Fluturim, flight. Fluturim. Bilet, ticket. Bilet. Kart embarkimi, boarding pass. Kart embarkimi. Pasaport, passport. Pasaport. Valixhe, suitcase. Valixhe. Çantë dore, carry-on bag. Çantë dore. Bagazh, luggage. Bagazh. Peshore, scale. Peshore. Port, gate. Port. Kontroll pasaporte, passport control. Kontroll pasaporte. Vones, delay. Vones. Nisje, departure. Nisje. Mbërritje, arrival. Mbërritje. Udhëtim, trip or journey. Udhëtim. Në orar, on time, literally in schedule. Në orar. Udhëtim të mbar, have a good trip. Udhëtim të mbar. And udhëtim të këndshëm, have a pleasant trip. Udhëtim të këndshëm. Dhe kaq ishte mësimi ynë i sotëm në aeroport në Shqip. Tani ju dini se si të bëni një check-in për një udhëtim, të tregoni pasaportën tuaj, të pyesni për portën dhe të kuptoni fjalë dhe shprehje të ndryshme në aeroport. Praktikojni këtë dialog me zë të lartë dhe herën tjetër që do të jeni në një aeroport shqiptar, do të keni më vetbesim dhe do të jeni më të përgatitur. Faleminderit që qëndruat me Shqipify për këtë mësim. Nëse me të vërtetë dëshironi që të përmirësoni shqipen tuaj brenda një kohe të shkurtër, ju lutem më dërgoni një email në shqipify@gmail.com që mund ta gjeni në description e më poshtë. Nëse ju pëlqeu kjo video, ju lutem bëni një like, subscribe dhe na ndiqni në videot e ardhshme. Faleminderit dhe bashkë do të shihemi në videon tjetër.